Selam aleikum, të dashur të nderuar shikues e dëgjues të Radio Televizionit Pendimi dhe mirë se takohemi edhe këtë të diel në emisionin ton të rregullt javor Drita e së vërtetës. Deri në fund të muajit korrik do të jemi bashk para se me shkon pushime me hoxhallar të ndryshëm për të rikthyer pastaj me emisionin ton dhe tuaj në shtator. Jemi ende herë për vetëm për paralemrojmë si njoftim. Sot ne kemi nderin që për temën etika e veshjes dhe zbukurimit në flasë hoxha i dashur nderuar hoxha Faruk Luaj hoxha. Selam aleikum dhe mirë se na jeni. Aleikum selam Jesusi. Allah ju nderoft për kohën edhe gatishmërinë për të qenë pjesë e emisionit tonë, siç do herë nuk i thoni jo ftesave tona, po japim fjalën juve. Faleminderit për ftesën. Përshëndes juve, stafin teknik, edhe të gjithë ata të cilët angazhohen, punojnë për këtë radio të bereqeshme, e cila ka dhënë fryte edhe rezultate të cilat shifen edhe preken që me dekada. Tash sa vite tashmë po. Allah shpërleft Allahun ton hifziun drejtorin e të gjithë ata të kanë punuar edhe punojnë. Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah. E falenderojmë Allahun e dërgojmë salavate për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Pasi që jemi në prak të sezonit të verës, faktikisht kemi me zhegë ja kena nis. Jemi në verë edhe vera i ka ato sfidat e veta, i ka ranet e veta. Ranet e veta që është zhek, po i ka sfidat e veta të cilat i sjellin njerëzit. Sa Allahu xhaleshanu e ka kriju diellin, e ka kriju hanën, edhe neve kur po vjen dimni, po thojmë kon vjen vera. Sepse dimit po na ardhëm, po kemi problem me ftoftin, edhe po thojmë kon vjen vera. Mirë po pastaj kur po na vjen vera, piko njerëzit keq përdorin të mirën edhe shumë të mirat Zotit xhaleshanu. E njëna për atyne të mirave të Zotit xhaleshanu është janë rrezet e diellit, është dielli, është vapa, që Allahu xhaleshanu kështu e ka programu jetën. Është për nimeteve të Zotit xhaleshanu që i ka kriju stinët. Pra e ka kriju këtë laramoni të temperaturave gjatë një viti. Elhamdulillah këtu në Kosovë i kena 4 stinët, edhe në Evropë. Po sidomos në Kosovë, edhe në Ballkan, i kena 4 stinat që i preki mirë. Pra është vera, i përjetojmë, është vera e nxehtë, pastaj është vjeshta, pastaj është dimni, pastaj është pranvera, pra këto 4 stinë i kemi, alhamdulillah. E kur po vjen vera, pe kemi ne besimtarët në përgjithësi, po dhe çdo një njeri që dhe me thoni komend krye, po kemi problem me lakuriqësinë, po kemi problem me zhveshjen. Që e kemi këtë problem, e kemi edhe të, shumë e këtheksume është të gjinja femërore, po kemi probleme edhe të meshkujt. Kur, për shembull, veshin rroba më të shkurta se sa lejohet sipas rregullave të fesë. Kështu që unë sot do të mundohem që t'i përmendi disa rregulla që kanë të bëjnë me veshjen dhe me zbukurimin. Fillimisht kisha me thonë se na këtu ditë po ndëgjojmë dhe po shohim lajme nëpër botë, sidomos në botën islame, që janë shumë të dhëmshme. Lutim Allahun xhaleshanu që muslimanëve besimtarëve kudo që të jenë, t'ua lehtësoj Allahu xhaleshanu atë dhimbje dhe t'ua përmirësoj gjendjen dhe Allahu xhaleshanu të rregulloj gjendjen dhe situatën e muslimanëve kudo që të jenë. Por që na sot e kemi këtë temë që do të flasim për të. Fillimisht Allahu xhaleshanu na ka kriju neve trupat tonë. Dhe ka thonë Allahu xhaleshanu në Kur'an: "Wa laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim." Ne e kemi krijuar njeriu në formën më të mirë. Allahu xhaleshanu e ka zgjedh krijesën njeriu që me qenë në tokë dhe me sundu në tokë, me punu në tokë.
Po, krahas dijes, krahas mendjes që ka dhënë Allahu xhaleshanu, ja ka dhënë edhe formën, ja ka dhënë edhe trupin. E pastaj këtë trup, Allahu xhaleshanu na ka treguar në Kur'an që këtë trup njeriu duhet ta vesh. Duhet ta vesh. Dhe që në fillim, po përmendim se Allahu xhaleshanu veshjen në Kur'an e ka quajtur zbukurim. Pra, të moj men që në fillim. Jo është veshja. Veshja është zbukurim. Dhe e kundërta është shëmtim. Pra, veshja e trupit është zbukurim. Allah ka thonë, ja beni Ademe, khudhu zinatakum inde kulli mesjid. O ju bita Ademit, veshuni, zbukurohni me roba, so herë që të faleni. E ne e dim që për regullave të faljes është me mbulu trupin. Pra, zine, zbukurim, Allahu xhaleshanu e ka quajtur robën. Andaj, pra, veshja që ka zbukurim dhe zhveshja është shëmtim. Pra të Allah ka thonë Kur'an, ja beni Ademe, kad enzelna alejkum libasan, juwari sawatikum warishan. O libasu taqwa dhalike khajr, dhalike min ajati Allahi la'allahum yadhakkarun. Allah thot, o bita Ademit, ne ju kemi kriju për juve roba, juwari sawatikum që u ambulojnë pjesët e trupit, warishan edhe stori zbukurim. O libasu taqwa dhalike khajr, kurse roba ma e mirë është roba e taqwallakut, dhalike khajrun, dhalike min ayatillah, dhe këto janë prej shenjave të Allahut, la'allahum yadhakkarun, në mënyrë që njerëzit të kuptojnë edhe ta kujtojnë ato që ka zbrit Allahu xhaleshanu. Pra në ajetin e parë të surës Araf, ajeti 26 që jemi të lezu, Allahu xhaleshanu po thotë që ju kemi sjell, ju kemi kriju roba që ta mbështjellni edhe ta veshni trupin tuaj. Në ajetin tjetër Allah pastaj na tërheq vërejtjen se zbulimi i trupit është fitne dhe është mëkat dhe është gjuna. Thotë Allahu, ja beni Ademe, la yaftinannakum ash-shaytanu kama akhraja abawaykum min al-janna. O ju bita Ademit, mos ju ban fitne juve shejtani. Mos ju mashtoj juve shejtani, sikur që i ka mashtru prind tuaj, Ademin edhe Havën, duke i nxjerrë prej xhenetit, yanzi'u anhuma libasahuma, edhe duke ja zhvesh rrobat e tyre, liyurihuma sawatihima, që t'ju dukën atyre pjesët e trupit, innehu yarakum huwa qabiluhu min haythu la tarawnahum. E pastaj Allah thot se me të vërtetë shejtani dhe shejtanët në përgjithësi ju shohin nga ana që ju nuk i shihni ata. Pastaj ka thonë, inna ja'alna shayatina awliya lil ladhina la yu'minun, e ne I kemi bë shejtanët miq të atyre të cilët nuk besojnë. Në këtë ajet Allah po na tregon se kur Ademi a.s. edhe Hava, baba jon Ademi edhe nona jon Hava, kur e bënën gabimin në xhenet, kur e hangën pemën të cilën ua kishte ndalua Allahu xhaleshanu, dënimi I parë që ju erdhi atyne ishte që Allahu xhaleshanu ua zhveshi rrobat pe dritës të cilat ua kishte dhënë në xhenet. Dënimi I parë. Andaj Allah thot, mos ju mashtoj juve shejtani o njerëz, sikur që I mashtoi Ademin edhe Havën, dhe ata u zhveshën si dënim prej që hangën pemën, mos ju mashtoj juve shejtani që dhe ju të bëheni sikur se ta. Pra, zhveshja që ka dënim prej Allahut subhanahu wa taala, dhe pe meritoj ka dënimin që Allahu t'i dënoj ata të cilët zhvishën. Kur jemi tek veshja, tash do të tregojmë, po fillojmë me tregu se çka ose si duhet të vishemi. Fillimisht po përmendim se pasi që Allahu xhaleshanu I ka kriju njeriu në dy gjinit, gjinin mashkullore dhe gjinin femrore,
E pastaj Allahu ka bërë që gjinia mashkullore dhe gjinia femërore të kanë disa dallime në disa adhurime, ose në disa pjesë të jetës së tyre. Fillimisht, Allahu xhaleshanu kur I ka kriju njeriun, në shumicën e rasteve, meshkujt edhe femrat nuk dallojnë te Zoti xhaleshanu. Për shembull në besim, si mashkulli si femra e besojnë Zotin krijues, furnizues, e lutin Allahun, që ka thënë Allahu men amile minkum min dhakarin aw untha wa huwa mu'min. Ai cili beson dhe punon punë të mira, çdo kush për juve që është femër ose mashkull ose femër, se ka dalluar Allahu xhaleshanu. Pra xhenetin Zoti ka kriju edhe për meshkuj edhe për femna. Sigurisht edhe xhehenamin e ka kriju edhe për meshkuj edhe për femna. Pra ne si musliman, meshkujt edhe femnat, të gjithë e adhurojmë Zotin xhaleshanu. Po pastaj, në bazë të asaj që Allah e ka dallu krijimin e mashkullit dhe krijimin e femrës, I ka dallu Allahu xhaleshanu në disa adhurime dhe në disa vepra. Dhe edhe tek veshja Allahu xhaleshanu I ka dallu. Për atë Allah ka caktuar që mashkulli ta mbuloj trupin më pak, kurse femra ta mbuloj trupin më shumë. E mashkulli e mbulon trupin më pak, sepse prej mashkullit kërkohet që me punu më shumë. Punë fizike, punë jashtë shtëpijës, obligime, normalisht që bulimi I trupit në rastet caktune edhe e pengon lëvizjen e trupit. Pra atë, a ke po, në për punë caktune fizike që bëhen, ka rroba caktune. Rroba të uniforma, të cilat ja lehtësojnë atij personi, që në komfort me natyrën e vendit të punës. Pra atë, në përgjithësi dhe kështu. Pra Allahu ka bërë që meshkujt të vishen më pak, ose ta mbulojnë trupin më pak, sepse kjo është ju përshtatet natyrës së punëve të tyre në përgjithësi. Kurse femna, zakonisht që nuk kërkohet prej saj punë fizike, edhe në bazë të asaj që Allahu xhaleshanu trupin e femrës e ka kriju më tërheqës, ka kërku Zoti xhaleshanu që femna kur të dalë para burrave të huaj, para njerëzve të cilët u lejohet të martohet me ta, domthonë ta mbuloj trupin krejt. Mirë, po filloj me atë se çka duhet me mbulu trupin, çka duhet me mbulu mashkulli, ose sa duhet me mbulu mashkulli trupin që është domosdoshmërisht. E ajo që në gjuhën e fesë i thuhet avret. Me mashkulli e ka për obligim që ta mbuloj trupin prej belit e deri tek gjunjët, që to e ka domosdoshme. Që thash më herët, se po kemi tash verës, po kemi edhe problem edhe deri tek meshkujt. Pra disa meshkuj I veshin rrobat që janë mbi gjumë. Domethënë që I shihet një pjesë e kufshës, që është ndalune për mu po. Pra, mashkulli patjetër që duhet ta mbuloj trupin prej belit e deri tek gjunjët. Dhe këtë pjesë të trupit të tij nuk lejohet që ta sheh kërkush përveç se gruaja e tij. Kjo pjesë detyrimisht është. Kjo detyrimisht duhet të mbulohet. Dhe këtë pjesë nuk guxon me pa kërkush përveç se gruas së tij. S'lejohet as nona, as baba, as vllau, as motra, as djali, as qika, as nipi, as mesa, as shokët. Domthonë këtë pjesë është fjala për meshkët. Për mashkullin. Domthonë pjesë për mashkullin jemi të fol, që prej belit e deri tek gjunjët do ta mbuloj këtë pjesë patjetër dhe nuk guxon që këtë pjesë të shihet përveç se kur është fjala në mes dy bashkëshortëve. Kjo është po ajo që është minimalja, që është patjetër do ta mbuloj mashkulli këtë pjesë. E pastaj ajo që është e kërkuar është që burri ta mbuloj edhe pjesën e epërme të trupit. Për atë ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nuk ban muslimani me u fal pa pas edhe diçka në anën
e sipërme të trupit të tij. Po, edhe pse, do të thonë që ajo pjesa detyrimisht që do të mbulohet është prej belit deri tek gjojt, po patjetër do të pas edhe një rrub në pjesën e sipërme. Tash po him te pjesa zbukuruese. Po, te pjesa zbukuruese. Detyrimi u kry tash, u dok heshëm bukur. Po, pas hijem. Po, patjetër, sepse Allah pas ka thonë që kur të faleni do të bukurën. Veshuni ose merrni zbukurimet tuaja. Mirë po, pra muslimani nuk do të mundohet vetëm me atë që është minimalja, po të veshët tamam, domethënë që ta ketë edhe pjesën e epërme të trupit të tij të mbuluar, po edhe në ngjon, domethënë deri tek zogjet e kamës, mundësisht ta mbuloj, megjithëse domethënë pigunit e deri te zogjet e kamës, domethënë nuk është avret, alhamdulillah. Mirë po njeriu sipas rrethit, sipas vendit, domethënë është ajo etika, është ajo kultura, është ajo mirësjellja që duhet të vishet. Mirë. Kurse sa i përket femrave, pra femra sipas fesë islame, kur është vetëm me familjarët e vet, që është baba, nona, vllau, motra, djali vllau, djali motrës, agja, daja, këta që nifën rrethi fort i ngushtë, domethënë para këtyre lejohet që femra të del edhe pa shami, të zbuloj edhe krahët, të zbuloj edhe këmbët, domethënë prej ngunit të poshtë, domethënë para që i përmena. Pra baba, nona, vllau, motra, djali vlaut, djali motrës, daja edhe migja, edhe agja. Domethënë para që tyne lejohet femra muslimane me dal pa shami, mi u pa flakt, mi u pa durt, krahët, edhe mi u pa këmbët në gjumë. Kurse, kur ka punën që me dal para njerëzve të cilët i lejohet të martohet me ta, atër do të me vënu shamin dhe do të mbulojë trupin deri në zogj të këmbëve. Këto janë rregullat e Zotit. Ne fillimisht duhet me kuptu se ne jemi krijesat Allahut. Një. Pastaj ne e kemi besu Zotin xhaleshanu. E kemi besu Zotin vullnetarisht. E kemi besu Allahun xhaleshanu. Ja kemi dhënë besën Zotit. Kena thonë eshhedu en la ilaha illallah. Wa ashhadu anna Muhammeden abduhu wa rasuluhu. Pra kemi vetë na deklaru se na e besojmë Allahun, edhe e adhurojmë atë, edhe besojmë Muhammedin alayhis salam, edhe i besojmë fjalët e tij, edhe i çojmë mend porositë e tij. Andaj Allahu xhaleshanu na ka kriju neve që ne të jetojmë sipas fjalëve të Zotit dhe fjalëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Andaj Allahu xhaleshanu ka vendu rregulla në këtë botë, që ne do t'i përmbohme aty në rregullave, edhe pse ndoshta ndonjëherë na mund me thonë që mos pa mërmenja. Shiko, ka shumë sene të cilat mos me mërmenja. Wallahi edhe unë mos pa mërmenja me hongër bukë 2-3 herë në ditë. Po do të me hongër, s'ki qare. Ose pse unë me thith ajrin, ose pse me ra me fjet, ka të njerëz për shembull që janë shumë marak me punu. U kujtoj unë njerëz atje në familje kum pas, që thëshin ku na kon të ri, çast tumti na kon me punu, që kur u bajke akşam, thash me o Zot, pse marr po bota akşam? Ta kishim vazhdu të natën në punu, 24 orë pa unalesh, me fitu. Po Allah ka vendu rregulla. Ka edhe xhumash të jarusha që vesh me fjalë. Domthon, njeriu duhet të përshtatet asaj ligjeve të Zotit, që ka kriju në kosmos, dhe ligjeve të Zotit që i ka dërguar në Kur'an edhe në sunet në traditë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Andaj Allahu i ka kriju meshkujt edhe i ka kriju femrat. Pastaj i ka dalluar disa rregulla meshkujt edhe femrat. Njeriu duhet të pajtohet me atë çush e ka kriju Zoti xhaleshanu. Nuk ban mashkulli me thon sikur të isha kon femër, dhe as femra nuk ban me thon sikur të isha kon mashkull. Po pajtuosh me ato që të ka kriju Zoti, edhe jeton ashtu që ka kriju Zoti, i përmbash rregullave të Allahut, edhe i fiton xhenetin inshallah. Edhe femra jeton ashtu që ka kriju Allahu, i përshtatet rregullave të Zotit, edhe fiton xhenetin me rahmetin e Allahut subhanahu wa ta'ala.
Mirë, kur jena këtu tek femrat, Allahu vërtet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thërheq vrejten që femrat në nga një herë edhe pse e mbulojnë trupin, po nuk e kanë mbulu qysh dohet. Sipas udhëzimeve. Qysh ka thonë pejgamberi alayhis salam, nuk i kum po dy grupe të njerëzve. Sot si kum po hala, ose nuk do të arrijë me i po. Njëna për ty në ka thonë, nisaun kasiyatun ariyatun. Gra të cilat janë edhe të mbulume, edhe të zbulume. Çka do të thonë të zbulume? Do të thonë, ato janë zbulune me një petk. Pa i petku, ose është shumë i hull, që shihet trupi, i të i dokshëm, ose është shumë i ngushtë, që e kufizon fort trupin. E vizaton trupin. Andaj kështu nuk do të me qenë rroba as e mashkullit e as e femrës. Mirë. Vazhdojmë me disa rregulla tjera që kanë të bëjnë me veshjen. E kjo është që mashkulli dhe femra duhet ta bëjnë jetën siç i ka kriju Zoti. Mashkulli e bën jetën mashkullore, jeton si mashkull, punon si mashkull, veshet si mashkull, ecë si mashkull, flet si mashkull. Imitimi domethënë është. Po, imitimi është ndaluar. Dhe femra jeton jetën femërore, për thamë në qështu. Pra, jeton si femër, veshet si femër, flet si femër, ecë si femër, se qështu Zoti ka kriju. Pra të, këtu, Allahu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka mallku meshkujt të cilët u përngjasojnë femrave, ose përpiqet të imitojnë femrat, dhe femrat të cilët i imitojnë meshkujt. Dhe ky imitim mund të jetë në disa forma, njëra prej tyre është që në veshje. Pra kur mashkulli veshet si femër, dhe femra veshet si mashkull. Për atë të thonë, mashkulli duhet të vesh rrobat e meshkujve dhe femra të vesh rrobat e femrave, sepse hin mallkim. Ka thonë pejgamberi alayhis salam, ka thonë vërtet Ibn Abbas radhiyallahu anhu, ka thonë lana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-mutashabbihina min ar-rijali bin-nisa wal-mutashabbihati min an-nisa'i bir-rijal. Do të thonë Ibn Abbas radhiyallahu anhu, ka thonë se pejgamberi sa i ka mallku, i dërguari i Allahut, i ka mallku ata meshkuj të cilët i imitojnë femrat, u punojnë atyre dhe ato femra të cilët u punojnë meshkujve. Andaj do të pas kujdes që edhe në rroba mos u punojë njëna gjinisë tjetër. Kjo nuk do të thonë që njeriu muslimani me vesh rroba të mira. Kjo nuk do të thonë që muslimani, qoftë femra, qoftë mashkulli, me vesh rroba të mira. Sepse ka ndodhur herë në kohën e pejgamberit alayhis salam, një njeri ka ardhur në Medinë prej rrethit të Medinës, ka ardhur te pejgamberi alayhis salam, dhe pejgamberi sa më ka pa me rroba të shkyne, me rroba të harxhune, me rroba të vjetra. Dhe i ka thonë pejgamberi sa, i ka thonë o filan, a të ka thonë ty Zoti pasuri? A ki pasuni? Çfarë pasuni e ki? Ka thonë Rasulullah, po, kam. Çfarë pasuni e ki? Thot kam deve, kam dele, kam pasuni. E ka thonë pejgamberi sa, pra, qofse këtë pasuni ti pas ka thonë ty Allahu xhaleshanu, Allahu don që ato gjurmët e pasurisë që ti ka thonë me i pa në trupin tanë. Pra, ti ki pasuni, andaj veshu pak më mirë. Ki mundësi me bledi rroba pak më të mirë, ki mundësi me bledi rroba pak më të mira, veshu pak më mirë. Sepse ki mundësi. E pra, kur muslimani ka mundësi me vesh rroba të mira, me bledi rroba të reja të mira, atëherë duhet me bledi. Se kjo është lloj i falëndërimit të Allahut xhaleshanu për të mirat që të ka dhënë. Andaj veshu mirë, gjithsesi kur fjala për më vesh mirë, ju me tregu me një madhësi, ju mund të allupit të tjerve, por me falëndru Allahu xhaleshanu që me u po
rezultati i pasurisë tone në trupin tanë. Po, me qenë modest, vish shumë mirë, po me qenë modest. Pa atë, do dhim masanej, të ato teshtat që janë, që dallohen. Po, që stash për shumë dhe kena këtë. Që pejgamberi alayhis salam kanë ndalu me vesh rroba me qëllim për me ranë sytë njerëzve. Ka thonë pejgamberi alayhis salam, men lebise thawba shuhratin fi dunya albasahu Allahu thawba madhallatin fil yawm al-qiyamah. Ka thonë pejgamberi alayhis salam, ai cili e vesh një rrobë shuhre është për me ranë sy. Për me të rikë shuhre i të në arabisht, do më thonë, është që me të rikë synet të tjere, me të rikë vëmendjen. Shumë mirë, me të rikë vëmendjen. Do më thonë, e vesh një rrobë që miron sy kete. Aj, po, është. Do më thonë, kush e vesh një rrobë me qëtë njetë, thëtë pejgamberi alayhis salam që këti njeriu, Allahu dashanu ka me avesh rrobat e nënçmimit ditën e kiametit. Sepse është një rregull në shariat. El jazau min jinsil amel. Gjithmonë shpërblimi ose dënimi vjen prej llojit të veprës. E kundërta, pra ai cili po dën në këtë botë mu paraqit i dallum prej ketëve, Allah ka me nënçmu prej ketëve domthonë ditën e kiametit. Pra nuk po bajka me vesh një rrobë që miro në sy krejt njerëzve. Pra jo lakoritësi, veshja thjesht edhe modeste, por jo edhe tepri. Jo teprim. Jo teprim edhe jo domthonë me udallu prej këtë tjerëve. Sepse Zoti na ka kriju neve të barabartë. Mirë. Pastaj e kemi një rregull tjetër që ka të bëjë me veshjen, është që edhe pse Allahu xhaleshanuhu çdo zonë tokë e ka kriju për neve. Ka thënë Allahu alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jamian. Allahu është ai i cili çdo gjë në tokë e ka kriju për të mirën tonë. Për neve. Mirë po, Allahu nganjëherë na ka ndalu ose ka vendu rregulla për këto gjëra që janë në tokë. Për shembull, Allahu e ka kriju orin, argjentin, e ka kriju edhe mëndafshin. Po që për rroba, kur të rrobat dhe të stolisja, Allahu xhaleshanu ne dhe meshkujve në fenë islame, ne ka ndalu me bart arin edhe mu vesh me mëndafsh. Me mëndafsh të mënë original që është. Pra të tregon Aliu radiallahu anhu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam njëherë e ka marrë me një në dorë arin dhe me një dorë mëndafshin. Dhe ka thonë, hadhani haramun ala dhukuri ummeti halalun li inathim. Ka thonë, li inathim. Ka thonë pejgamberi alayhis salam, këto dyja, Allahu xhaleshanu e ka bë haram për meshkujt e ummetit tim. Tash këtu, është mirë na më drejtu pak, edhe gjinisë femërore më thonë që ka thënë se edhe na meshkujt i pasmi në ndalesa. Jo veç femrat. Se femrat zakonisht ankohen e pse neve Zoti na ka obliguar me bëj çamije kështu me. Edhe na meshkujt i pasmi do kufizime. Jo vetëm femrat. Po që na meshkujt e pasmi të ndalune me menu dukat, me menu argjent, qoftë ajo më kon ur, qoftë më kon sinxhir, qoftë më kon unaz, na ka ndaluar Allahu xhaleshanu. Gjithashtu, na ka ndaluar neve meshkujve Allahu xhaleshanu me vesh rroba që janë mëndafsh. E ka ndaluar Allahu xhaleshanu. Kur jemi te ora dhe te argjenti, shpejtim, Allah të rujt, lexova para 2 dite një rast këtu në shqiptari që ka ndodhur, që një shok, 2 shok kanë qenë, shoku e ka vro, e ka myt shokun e vet, pse ai ka pas një bijuteri shumë të shtrenjtë, të vlefshme, e ka vro me amor. Subhanallah, kur na kon me drejse, e përmend ke ku ka çuni gjithçka materiale. Po, kur na kon me drejse, e përmend ke Hoxha Al-Xhebuja rahmetullah alayh. Na ishmi me drejsa thërë nuk siç më ngjendemi këtu. E ka pas përmend që pse thash me e ka ndaluar Allahu dukatin për burra, po thë keq edhe. Njerëz që ka një dukat në trupin e tij, unoza diçka, edhe njerëz që e vrojnë për çato. Edhe kjo domthon në çështje rasti ka ndodhur domthon këtu te na në shqiptari. Mirë. Pra, meshkujt
prej Pas ka urtësi, gjithsesi, pas ka porosi qartë. gjithsesi, s'ka dyshim se çdo gjë që ka caktuar Allahu ka urtësi, të cilat na kanë herë marrë me vesh, e kanë herë si marrë me vesh, ose vinë gjenatat mas neve, Se vetë s'ka ndodhen të me pa i që kuptojmë. s'ka ka dashur valla. Mirë. Kalojmë te një pikë tjetër, ajo është që në përgjithësi, rrobat e meshkujve edhe të femrat e kanë atë dallimin. Çka kanë dallimin? Që rrobat e meshkujve më konë më të shkurta dhe rrobat e femrave më konë më të gjata. Do të thonë që me mbulu këtë trupin. Pra aty ka thonë pejgamberi alisam, rroba e poshtme e mashkullit musliman me qenë në mes gjurit edhe në mes zogit kamës. Bile ka orë hadithit të thonë që mos me qenë rroba e poshtme e mashkullit në zogin e kamës, se të bësë që fëse është me mendje madhësi, ajo të më thonë në dënohet e Zotit Gjeleshanu. Po çka po du me thonë? I shumë i nësët shpejtim, edhe ti si profesor, e shef në përmëramit maturës, kur bata e sfilata, famkeqe, Veç veshje s'ka. aty, çka bjen sy është interesant. Është interesant që meshkujt, qysh vishen? Me katatesh, Vishen me kravatë. me Edhe këmish, që me palto, me këmish, me kravatë, pantollat të në fund, edhe si shirë kur që vetëm koka. Që kurse e kundërta, femna të mund qysh vishen. Ato e spikallëzoj se keni po vetë, për fatë keq. Po, kurse në islam, është e kundërta. Në islam është që femra do të mbulohet kur del për jashta, kurse mashkullit i lejohet me pas një këmish shkurt, me krah shkurt, i lejohet edhe kamën me pas të zbulune dhe afër gjunit, prej poshtit. Pra, Allahu Gjeleshanu ka kriju dy gjinit edhe i ka bon një dallim në jetën e tyre në disa aspekte. Mirë, kalojmë të një pikë tjetër që ka të bëjë me këta, është që Allahu ka tregu në Kur'an që femna, pasi që Zoti ka kriju me atë bukurit e saj, dhe zakonisht meshkujt janë ata që lakmojnë në femna, që femna të mbulohet sa më shumë. Allah ka thonë, وكل المؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن. Allah thot, dhe thuaj edhe besimtareve, pasi që në ajetin tjetër thot thuaj besimtareve, po këtu thot dhe thuaj edhe besimtareve, edhe grave, femrave, yaghdudna min absarihinna, le ta ulin shiqimin e tyre, mos ta kqyrin çdo burr. Thot wa yahfazna furujahunna, dhe le ta ruajnë nderin e tyre, wala yubdina zinatahunna, edhe mos ti paraqesin bukurit e tyre, illa ma dhahara minha, përveç asaj çka s'mund me mbulu. Për shembull një femër, një muslimane, që la ka vënë shamin, që la ka një mantel të mirë, ajo në dhaj s'mund të më hi. Se s'ja ka kërku as Allahu Gjeleshanu, por ta ketë atë shami që ta mbulon kokën mirë, ta mbulon trupin mirë, ta mbulon këtë trupin, alhamdulillah, që ta ka kërku Allahu Gjeleshanu. Pra, Allahu po thot, wala yubdina zinatahunna, edhe mos ta paraqesin trupin e tyre. Pra, që kem më herët, a e ka mundësi që ndonjë rast, nashta ajo e ka bulu trupin, po e ka teshen ose të i dukshme, ose është ngusht, e që atëmon paraqiten ato bukurit e trupit të saj. Pra, Allahu po thot, wala yubdina zinatahunna. Pra, ojti motër muslimane, Allahu Gjeleshanu të ka porosit, të ka urdhëru që me mbulu trupin tanë. Kështu është urdhën e Allahut subhanahu wa ta'ala. Dhe, që ka, profesor? Ti je profesor, edhe ti ishe në zonësa se të qiki. Çdo ditë. Çdo ditë. Prej praktikës, qofse një nxënëse është e veshur në mirë. Me pas hije me pa. Që shiko hije një nxënëse, një muslimane. Gjithsesi, ata nxënësa që janë problematik, nuk kanë me gjuhë ato me fjalë. Sepse ajo mas pore ka ndëru vetin.
është një rregull, kur dikush e nderon vetin, i detyron edhe të tjerët me nderuar atë. Kurse ajo nxonse ose ajo femër e cila nuk e ka respektu vetin, ajo e cila ka dalë shumë lakuresh, ajo I jep një mendim tjetër të ajo ja ka bo hazër, ja ka qelë derën. ja ka qelë derën aty në tjerëve që ata, se ajo po ka thënë që unë s'kam marrë. Po, ajo e cila po zhveshet, ajo po thotë unë s'kam marrë. Unë s'kam marrë, unë s'kam turp. Unë s'kam turp me dalë qështu që më dalë, dhe s'kam turp që dikush më gjumë me fjalë, e më gjumë me shqeqem, e më provoku, e më thonë, që ka da? Por kjo pe ka zënë vetin. Kurse aje cila është mbulu mirë, aje po të ka dalë, të unë e ka regull. Unë, fillimisht, po thotë, ajo me trupin e donë me mbulesin e vetë, po të tregon që unë e respektoj vetin. Unë ju respektoj edhe juve. Për ju respektoj juve që ju mos me bo gjeste të pahishme, mos me hynë gjuna, mos me bo mëkat, antaj edhe vetin për uj prej të këqijave, edhe juve për ju ruj prej të këqijave. E pra qështu është feja, qështu në mësën neve, që na mirujt vetën tonë, mirujt edhe të tjerët. Kurimi të rrobat është një rregull që ka të bëjë me atë se nga njëherë rrobat, sidomos të fëmijët, mund me qenë rroba që kanë kryq. Ose figurat Ose që kanë figura të njerëzve. Foto apo. Që kanë foto të gjallësave. Ma saksisht foto e kokës së gjallësës. Pra të fetarisht nuk ban që rroba e muslimanit me qenë me foto të kokës të gjallësës, të njerit ose të kafrës, edhe nuk ban me pas kryq. Domthon, kryq është fjala që është kryq i kishës. I qartë që shifet I tillë. Nuk është i qartë, që dhe shifet I tillë, sepse ai ka të bëjë me fen tjetër. Andaj, na e kemi fen tonë, ata tjetër kanë fen e vetë. Dhe, pasi që koha paska ecë, pe përmendim edhe një për rregullave të veshjes, e pastaj edhe në pjesën e dytë inshallah I përmendim edhe disa tjera përmes pyetjeve. E kjo është që kur të veshim rrobat, të fillojmë me anën e djathtë. Për shembull, e vesh palltën, fillon me krahin e djathtë. I vesh pantollat, fillon me kamën e djathtë. Edhe e kundërta është kur I zhveshim. Kur I zhveshim, fillojmë me anën e majtë, e kur I veshim, fillojmë me anën e djathtë. Sepse kështu ka qenë traditë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ka treguar Aisha radhiyallahu anha, e cila ka thënë se kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuhibbu at-tayammun fi sha'nihi kullihi, pas ka thënë fi na'lihi wa fi tarajjulihi wa fi tuhurihi, fi tana'ulihi. Don ka thënë Aisha se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam gjithmonë I ka pëlqyer me dhënë përparësi anës së djathtë. Edhe kur I ka vesh teshat, edhe kur I ka moth mbathit, kpucat, edhe kur I ka krej flakt. Të gjithmonë I ka dhënë përparësi anës të djathtë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Andaj edhe ne do të ta praktikojmë traditën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ju falenderoj shumë për respektin dhe për vëmendjen. Inshallah Allah na e baraqet, na shpërblen neve dhe juve. Amin. Uroj që këto këshilla vërtet të hynë përdorim tek gjithë ata që po na shohin e dëgjojnë, dhe të veshemi tamam qysh në ka hije me etik, me zbukurim, siç e kërkon edhe vetë Zoti I Madhëshëm. Qëndroni me ne, ne kthehemi në pjesën e dytë, atë pjesën kontaktuese, ku ju mund të bëni pyetjet për temën ose rreth temës ose për gjithçka që ju intereson rreth Islamit e për Islamin, qoftë me telefonata, qoftë përmes rubrikës dërgo mesazh. Shkputim për pak pushim për të rikthyer me pjesën e dytë kontaktuese. Ju qëndroni me ne.